Kush e vuri atë zjarr? Kush ushtroi vandalizëm mbi pronën publike dhe private? Dhe kush guxoi të ngrejë dorë mbi forcat e policisë, duke cënuar njëkohësisht rendin e sigurisë e shumë udhëtarëve përmes bllokimit të dhunshëm të lëvizjes nga dy anët e kufirit, nuk do të ketë asnjë shans të shpëtojë ndëshkimin e ligjit. Zjarr nxitësve të kazanit politik të Tiranës, atyre që mjerisht nuk e udhëheqin, po e udhë përmbysin çdo ditë opozitën shqiptare, duke mbajtur atë peng nga frika e drejtësisë së re dhe duke keq përdorur për ditë si një instrument kërcënimesh ndaj rrugës së rrianës Shqipërisë, u them kaq. As populli i krejtë Shqipërisë, as populli i vetë Kuksit, nuk kanë asnjë lidhje me këtë shfaqje të ulët vandalizmi, dhe po ashtu asnjë lidhje nuk kanë me dëshpërimin tuaj agresiv. Brenda jo më shumë se 60 ditëve, ne do të vazhdojmë të komunikojmë intensivisht, jo vetëm me kompaninë, por dhe me komunitetet e zonës dhe me të gjithë grupet e interesit, jo vetëm për t'u shpjeguar të gjithëve të vërtetën, po edhe për të bërë atë që kemi në plan, më të mirën e mundshme për përdorusit e shpesht të rrugës që banojnë në të gjithë zonën e qarkut të Kuksit. Ndërkohë që pasi dje, kryetari i Bashkisë Kuksit më ka kërkuar me shkrim një takim për këtë temë, unë do të ulem me të qysh të hënën për të bashkëbiseduar. Sigurisht, duke shpresuar se deri të hënën ai do të jetë distancuar, jo nga kundërshtia për pagesën, po nga dhuna kriminale e ditës së sotme. Nëse kam dhe unë, kemi dhe ne, një pjesë sa do të vogël përgjegjësie, që gënjeshtrat e qëllimshme të zjarë nxitësve të kazanit politik dhe mediatik, apo ndocësve të ligj dhe të paditur të mjedisit të debatit publik në tërsi, kanë trazuar shpirtin dhe kanë ngatruar fillin e arsyes së njerëzve të zakonshëm të asaj zone, atëherë u lutem ta pranojnë ndjesën time sot.